Në Shqipëri, guvernatori i Bankës Qendrore Ardian Fullani deklaroi sot se ekonomia shqiptare vazhdon të rritet me ritme të ngadalta dhe se edhe tremujori i tretë parashikohet të jetë në nivelin e rritjes së 2%. Guvernatori Fullani tha se konsumi dhe investimet private mbeten të ulta, ndërsa u shpreh se politika fiskale duhet bëj kujdes për qëndrueshmërinë e deficitit dhe borxhit publik. Një argument për cilin u debatua sërish sot në parlament kur u diskutua akti normativ i qeverisë për rishikimin e buxhetit të këtij viti për shkak të rritjes së ulët të ardhurave. Arman Mero njofton nga Tirana. Tani më duket se të gjithë janë të njëmendje se ekonomia shqiptare nuk arriti rritjen prej 4% të parashikuar nga qeveria në fillim të vitit, madje as dhe objektivin e rishikuar për 3%, por i është afruar më shumë pritshmërive të institucioneve financiare ndërkombëtare. Tremujori i parë i vitit shënoi një rritje negative për të përmirësuar në tremujorin e dytë me 2%. Sipas guvernatorit të Bankës Qendrore Ardian Fullani, edhe tremujori i tretë pritet po në këto nivele. Analiza e të dhënave të tërthorta konfirmon vlerësimet e mëparshme për një rritje pozitive në këtë periud, në nivellet e ngjashme me tremujorin e dytë të vitit. Ashtu si që ka ndodhur gjatë gjithë këti viti, shqetësim mbetet konsumi dhe investimet private të ulta. Konsumi privat mbetet i dobët, si pasoj e curisë nga dalt të ekonomisë dhe njëkohësisht e pasigurisë së perceptuar për të ardhmen. E curia e tina afatmesën mbetet ende e paqartë. Gjithashtu, investimet private mbeten të ulta në prani të shfuqizimit, jo të plot të kapacitetet prodhimit, të pasigurisë mbijetësirin e kërkesës brëndshme dhe të huaj, si dhe të kushteve më të shtrënguara të financimit nga sektori financiar. Ndonëse në tremujorin e tretë, deficiti pësoj ulje krahasuar me një vit më parë, banka parashikon se në muajt e fundit, panorama ka ndryshuar duke bërë thirrje për kujdes në të ardhmen. Tremujori i katërt dhe viti 2013 pritet të karakterizohen nga rritja e shpenzimeve fiskale dhe e deficitit buxhetor. Kjo politik fiskale rrit stimulin makroekonomik në afat shkurtur, por ajo duhet jetë kujdesshme ndaj nevojës për qëndrueshmëri afatmesme dhe afatgjatë të borxhit publik. Çështja e deficitit dhe borxhit publik ishte sot sërish pjesë e debateve në parlament ku përveç paketës fiskale u diskutua dhe akti normativ i qeverisë për rishikimin në ditët e fundit të vitit të buxhetit të 2012-s për shkak të rritjes shumë të ulët të ardhurave. Rishikimi i cili sjell rritje të deficitit por edhe të borxhit publik, për të cilin javën e shkuar u hoq vendosja e një kufiri tavan. Për socialistët kjo panoramë vjen në pikpyetje dhe realizimin e buxhetit të vitit të ardhshëm, ndërkohë që sipas ministrit të financave Ridvan Bode, është pjesë e stimulit fiskal për të përgjigjur situatës globale ekonomike. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.